Që s'ke pas? Martesa, nuk kam patur asnjë lloj fitimi. Asnjë lloj fitimi. As nuk bashkëjetoja me atë djalë, as nuk kam asgjë. E kam bërë thjesht për të krijuar një të ardhme më të mirë për atë djalë dhe për veten time. E kupton? Kuptohet, kuptohet. Nëse nuk Për atë jep shumë gjana me kuptu, lem shumë gjana me kuptu. Që bëj për dashurin. Këtë. Që bëj për dashurin, ja këtë le të kuptoj. Nëse. Për dashurin. Nëse. Po puna nuk është aty, puna është që s'më ka ulë njeri muaj deri në këtë pikë. Të ngrihem në mëngjes, të më ulësh, të në darkë të më ulësh, të më çajsh kokën, të më çmendësh, të më çmendësh, të më çmendësh, të më çmendësh. Thash dhe dje. S'është të na shku. Nuk është të na shku. Sa të shku ty, moj, po të ka hy më dreqin kokë, më ti. Të ka hy dreqin kokë. Për çfarë? Që ngrihem në mëngjes këtu jam me gjithë buzëqeshjen e botës, jo, me zero buzëqeshje që e prish bukën, që prish bukën, vjen me bukë, e prish bukën kështu, nga nervat me bukë, edhe me bukë e që Jo, e hapa bukën, ta jo, ngjyja se çdo mëngjes kështu e kam bërë, e hap bukën që ta ngjyj te krema, jo, e hap bukën, ta ngjyja me krem, ta ngjyja me krem, ta ngjyja me, nuk isha me stres, dje, nuk isha fare me stres. Sot po, po ta them vetë dhe pranoj vetë. Vabe, doni të më nxirrni mua tash sikur kam luajt. Po ti ke bo, mo, ti ke bo. Ti po sires. Në rregull. Ti je këtë mlef brenda. Me ty po. Je të nxjerr kokën, je të nxjerr kokën. Me ty po. Se kur të them llafet më të bukura, kur të them llafet më të bukura. Unë ti kam thënë fjalë më të bukura, kam bërë veprimet më të bukura. No, kush, cilat që nga? Ku janë? Të gjitha, dhe mbyllë këtë po them se s'shije çdo. Që nga, Të lutem kujdes. Ja, shkon që po kujdes më lor. Fjalit e tua. Hajde këtu dhe rregulloma. Po ku? S'shije çdo.